Ekspert i sigurisë në Kosovë Nuredin Ibishi tha se me shpërthimet e furit në komunat veriore të Kosovës, Serbia ka për qëllim të mbajë situatën e tensionuar. Ibishi tha se këtë situatë Serbia synon ta mbajë para zgjedhjeve, atje për të tërhequr vëmendjen e qytetarëve. Serbia vazhdon ta mbajë në tension Kosovën, me këto eksplodime në vende të ndryshme urbane që situatën ta mbajë të tensionuar. Është e vërtetë që për të eskaluar situata duhet shumë pak të bëhet nga ose Serbia. Disponimi i saj është në këtë situatë që në fazën elektorale për zgjedhjet në Serbi të mbajë vëmendje Kosovën, duke u thirrur që situata do të jetë kështu, pra një konflikti dhe vetëm ndërrimi i misionit tjetër përveç policisë së Kosovës do të sillte paqe. Ky qëndrim, këto paralajmëri me kurzesën nga një vend fshinj, leadershipi i saj dhe mundësia që në vitin 2024 të ketë një konflikt, është asgjë më shumë se një shpërfaqje një personi të vazhdueshëm nga Rusia. Putini që vuajë të vazhdoi me rolin e vet në destabilizimin e jo vetëm të Kosovës, por edhe të Ballkanit, tha Ibishi. Megjithatë, Ibishi tha se pavarësisht zhvillimeve në veri, situata është e qetë dhe sipas tij garanci për këtë është dështimi i pjesëtarëve të KFOR-it, krahas operacioneve policore. Izraeli dhe Hamasi kanë rënë dakord për një zgjatje dyditore të armpushimit në Rribin e Gazës. Sipas marrëveshjes, Hamasi do të lirojë 10 pengje të tjera çdo ditë gjatë dy ditëve të ardhshme, sipas një zyrtari të lartë izraelit. Zgjatja u vendos të hynte në fuqi kur grupet e katërt të pengjeve u liruan të hënën, sipas Mark Regev, një këshilltar i lartë i kryeministrit të Izraelit. Presidenti SHBA-s Joe Biden vlerësoi pauzën e vazhdueshme në luftime dhe dha një deklaratë: "Ne nuk do të ndalemi derisa të lirohen të gjithë pengjet e mbajtura nga terroristët e Hamasit." Megjithatë, jo të gjithë nga afërsisht 240 personat e kapur gjatë sulmit terrorist të 7 tetorit në Izrael janë ose mbahen nga Hamasi, grupi militant që nisi sulmin. CNN ka raportuar më parë se midis 40 dhe 50 pengjeve janë mbajtur nga Jihad Islamik Palestinez ose grupe të tjera militante. Marrëveshja e armpushimit kërkon që Hamasi dhe jo një grup tjetër t'i dorëzojë pengjet. Deputeti i lëvizjes vetëvendosje, Fatmir Amulhaxha Kollçaku, tha se manastirit dhe qanit po blen prona. Shtëpi e patun të shmërin nga serbët lokal që të zgjeroj pronat e ti. Ajo ka thënë se këtë e ka kuptuar nga bisedat me banorët e fshatrave për rreth, dhe si pasaj kjo po bëjë që të mos popullohet me shqiptar. Nga bisedat dhe kontaktet me banorët e fshatrave për rreth, kanë kuptuar se kohët të funit kisha ortodokse serbe përkatësish manastirit dhe qanit po blen prona. Shtëpi e patun të shmëri të serbëve lokal në Korazhdec, me gjas që të sigurohet që ajo zënd mos të popullohet me shqiptar. Manastiri dhe gjani në njërën anë insiston që të marë prona publike, e në anën tjetër problem prona private. Përse ky fiksimi manastirit me tokën? Si institucion fetar nuk do të duhet një mision tjetër, ka shkruar ajo në Facebook. Misioni SHBA-s në NATO ka bërë një reagim zyrtar në profilin e tyre në platformën X, duke thënë se NATO është duke ndërmarrë hapa kujdesshëm për të siguruar se KFOR-i ka forcat e nevojshme për të përmbushur mandatin e dhënë nga Kombet e Bashkuara në mënyrë të paanshme. Këshilli i Sigurimit të Kombeve të Bashkuara i ka dhënë mandat KFOR-it me 1999 të ketë një mision paqëruajtës neutral, thuhet në reagim. Tutje misioni SHBA-s potencion se KFOR-i vazhdon të mbështesë zhvillimin e një Kosove gjithëpërfshirëse, demokratike dhe multietnike. Kujtojmë që trupat ushtarake britanike po patrullojnë me vigjilencë të shtuar në kufirin Kosovë-Serbi për të parandaluar futjen e armëve ilegale në Kosovë. Ky patrullim vjen për shkak të shqetësimeve të shtuara se dy fqinjet mund të futen përsëri në një konflikt të hapur, pasi diçka e ngjashme ndodhi në shtator të këtij viti, kur grupe kriminale të armatosura vranë një polic të Kosovës në Banjsk.